Pacha e Zotit qoft me ty. Pacha e Zotit qoft edhe me ty, babi. Djali im, a dëshiron të dëgjosh historinë e profetëve sot? Historitë e profetëve? Mashallah, duke super, të lutem i trego, babi. Mashallah. Po sikur të tregoj historinë e profetit të parë që ka jetuar. A do të dëgjosh atë histori? Historinë e profetit të parë? Sa bukur. Të lutem a tregoj historinë, babi. Mirë, por para se të ta tregoj historinë, më lërë të bëj një pyetje. Kjo po bëhet shumë interesante. Vazhdo, baba, ma bëj pyetjen. Në rregull atëherë, më thuaj, a e di se kush ishte njeriu i parë që jetoi në tokë? A mund të më japësh një ndihmë të lutem? Në rregull. Ja ku janë disa opsione, biri im. Ai ishte Ademi, Kabibi apo Iblis? E di unë përgjigjen, është Ademi, paqja e Zotit qoftë edhe me të. Mashallah, ke të drejtë, biri im. Në rregull atëherë, le të filloj me historinë. Shumë kohë më përpara, krijuesi i madhërisëm krijoi diellin, hënën dhe tokën. Pasi i krijoi këto, ai tha që krijimi ishte i papërfunduar. Kështu që i kërkoi engjëjve të mbledhin baltë nga toka. Engjëjt e mblodhën baltën me të cilën Zoti krijoi një figurë njerëzore me të. Zoti e quajti atë Adem. Por figura nuk lëvizi për plot 40 vjet. Ai qëndronte në vend aty dhe kur Iblisi e pa këtë figurë, ai ishte konfuz dhe i friksuar. Dhe pas 40 vitesh të gjata, një ditë sunduesi i madhërueshëm hodhi frymën e tij të shenjtë mbi figurën. Kur shpirti arriti kokën e figurës, ai u tështi. Dhe kur shpirti arriti në sytë e figurës, a i pa të gjithë bollëku në ushqime rreth tij. Dhe më pas, shpirti arriti në stomakun e tij, dhe Ademi e kishte parë të gjithë ushqimin që kishte rreth vetes, dhe pa arritur shpirti akoma në këmbët e tij, a i filloj të kërcente për të kapur frutat. Ademi u rëzua, pasi a i nuk mund t'i përdor të këmbët akoma. Zoti kërkoi të gjithë engjëve për fshir Iblisin që të përkulen para Ademit në shenjë respekti. Një nga një, të gjithë engjëjt u përkulën përpara profetit Adem, përveç Iblisit. Iblisi tha që ishte më mirë se sa profeti, me që ai ishte bërë nga zjarri. Zoti u hidhërua me mosbindjen e tij dhe e përzuri Iblisin nga parajsa. Që atë dit, Iblis do të njihej me emrin Shejtan dhe do hidhet në ferë. Shejtani ishte shumë i natosur me njerëzit tashmë, pasi ai u përjashtua nga parajsa prej tyre. Ai u betua që do të merrte hak duke i tunduar njerëzit që atë dit. Më pas, Zoti mësoi Ademit emrin e çdo gjallëse në parajs. Luanin, Delen, Deben, Elefantin, Qenin, Fazanin dhe çdo kafsh tjetër. Zoti i tha Ademit që ai mund të hante çdo frut në kopësht përveç njërës. Zoti i tha Ademit që ai nuk duhet të hante frutin nga pema e diturisë, pasi ishte ndaluar. Ademi e kaloi shumicën e kohës në parajs, duke luajtur me kafshët e parajsës. Pas disa vitesh, profeti filloi të ndihej i vetmuar, meqë në parajs nuk ishte njerëz të tjerë. Krijuesi i madhëruar e vuri re këtë gjë, dhe për këtë arsye, ai i dha profetit një grua. Atë natë, kur profeti po flinte, Zoti krijoi gruan. Kur profeti u zgjua, ai u gëzua kur pa një grua,
të cilën ai e quajti Hava, me që ajo ishte krijuar nga diçka e gjallë. Të dy ata jetuan të lumtur për një kohë të gjatë në parajsë. Shejtani ishte akoma inatosur me njerëzit. Shumë vite kishin kaluar, dhe shejtani mendoi që Ademi do ta ketë harruar fjalën e Zotit. Ai përgatiti një plan që do t'i përjashtonte Ademin dhe gruan e tij nga parajsa. Shejtani erdhi në parajsë dhe i mashtroi Ademin dhe gruan e tij për të ngrënë frutin e ndaluar. Profeti dhe gruaja e tij, pa e kuptuar, e kputën frutin e ndaluar dhe filluan ta kafshonin atë frut, dhe pa e përfunduar mirë atë gjë, ata kuptuan që kishin bërë një gabim të madh. Ata ishin të mbushur me dhimbje tani, me mërzitje dhe turp. Pasi e kafshuan frutin e diturisë të ndaluar, ata tashmë e vunë re që ishin të zhveshur dhe e mbuluan veten me gjethe. Ata kishin shumë frikë tashmë, pasi e dinin që krijuesi do t'i ndëshkonte për mosbindjen e tyre. Dhe kur Zoti madhërueshme mësoi këtë gjë, u hidhërua. Ai u inatos dhe profeti së bashku me gruan e tij u përzun nga parajsa. Profeti dhe gruaja e tij ecën për një kohë shumë të gjatë dhe më në fund ndaluan pranë një lumi. Profeti e dinte që jeta në tokë do të ishte shumë e vështirë. Ai ndërtoi një shtëpi për të banuar dhe i duhej të punonte shumë për të ushqyer. Ata nuk po i shijonin më bekimet e parajsës. Pas disa vitesh, Hava lindi binjak, një djalë dhe një vajzë. Ata e quajtën djalin Kabil. Më vonë Hava do të lindte përsëri binjak, dhe përsëri një djalë dhe një vajzë. Kësaj here, ata e quajtën djalin Habil. Të dy djemt, Kabil dhe Habil, u rritën. Kabili u bë fermer, duke punuar tokat dhe duke rritur perime. Ndërsa kur Habili u rrit, ai u bë një bari delesh. Njerëzit po shumoheshin dhe numri i tyre po rritej. Një ditë, për arsye të ndryshme, Kabili u mashtrua nga shejtani dhe vrau vëllain e tij të vetëm Habilin. Kabili kishte turp për atë çfarë ai kishte bërë, pasi shejtani kishte fituar mbi të, dhe ai e dinte që ai nuk mund të shkonte më tek familja e tij. Profeti e dinte çfarë kishte ndodhur dhe ai vajtoi për humbjen e djalit të tij. Ai i humbi të dy djemt. Njëri kishte vdekur, ndërsa tjetri ishte mashtruar nga shejtani. Ai këshilloi djemt e tij të tjerë për shejtanin dhe i kërkoi atyre që gjithmonë t'i binden vetëm Zotit. Pas shumë kohësh, profeti pati shumë fëmijë të tjerë. Profeti ishte bërë i moshuar dhe fëmijët e tij e donin tej mase. Kur Ademi e kuptoi që vdekja e tij ishte pranë, ai caktoi Setin si pasardhës të familjes së tij. Në çastet e vdekjes së tij, engjëjt erdhën tek shtëpia e tij dhe qëndruan pranë tij. Kur profeti e kuptoi që engjëlli i vdekjes kishte ardhur, ai buzëqeshi paqësisht dhe ndërroj jetë. Mashallah, duke super, të lutemi të rego, babi. Më bëhet qefi që të pëlqeu, falënderimet i takojnë Zotit. Tani, a mund të bëj disa pyetje për të parë në qofë se mban mend historinë? Sigurisht, po, vazhdo më pyet. Tani më thuaj, emrin e njeriu të parë që Zoti krijoi. Ishte profeti Adem. Shumë mirë i dashur. Tani më thuaj emrin e gruas së tij. Ishte Havaja. E gjetë edhe këtë. Në rregull atëherë, për pyetjen e radhës. Më thuaj bir, pse u përjashtua nga parajsa profeti? Ata u përjashtuan se konsumuan frutin e njohurisë të ndaluar, prandaj Zoti i nxori jashtë parajsës. A nuk është kështu, babi? Është e drejtë, biri im i dashur. Tani për pyetjen e radhës. Më thuaj emrat e djemve të parë të profetit. Ishin Kabil dhe Habil. Masha Allah, po i jep të gjitha përgjigjet e sakta, biri im. Le të shohim nëse se mund të përgjigjesh kësaj tjetrës. Më thuaj, cili ishte profesioni Kabilit? Ai ishte fermer. E sakt, e tani dua një përgjigje për pyetjen e fundit. Cilin caktoi profeti si trashëgimtar të familjes së tij, biri im? Oh, a mund të më japësh disa ndihma, babi? Haha, në rregull. Ja tek janë ndihmat. Ishte Kabili, Habili apo Sethi?
ishte Sethi. Sethi, baba. A nuk është sakt? Po, i dashur. Jam shumë krenar me ty, Birim. Çfarë djali zgjuar që je, Birim. Dhe tani, kaq ishte për sot. Dashtë zoti, do të tregoj një histori tjetër ditët në vazhdim. Natën e mirë, Birim. Natën e mirë, baba.